Je, qyre, për ti pak gu në gjermanisht, për s'ka kuptim me full. Që, për ngoj, Anton, fil tut mi laj, 2 milion albansinve në Kosovë, ju gëmën kësë arbajt, kanë arbajt, fil shtrase, spacirin, gen lafen, fush, shprejnë, lygën, manë, lahen. E nuk tha ju gëfrële, më së prekë. Anive, më të mërin kofro, alke e fro, alke mërë mesi për meni ta, alke fro, alke manë. Djem të rikur nuk zonë punë të tash, kur të e me gjithë? Kur të mësua, aske gjuhë? Po leti, mësim, kone se stru për hitleri kur konë.